Të dashur miq, zonja dhe zotrinj, ju falenderoj për pjesëmarrjen tuaj në këtë 25 vjetor të Partisë Republikane. Janë 25 vjet jetë politike aktive Partisë Republikane si një forcë serioze e cila është përpjekur të bëjë atë çka është e mirë dhe vërtet, për qenë gjithmonë afër interesave të shqiptarëve. Më lejoni sot që në fillim të falenderoj në mënyrë të veçantë ata të cilët ishin themeluesit e Partisë Republikane. Në mënyrë shumë të veçantë të përzemërt ish kryetarin dhe liderin historik të Partisë Republikane, njeriu i mirë, mendimtarin, shkrimtarin dhe vizionarin, njeriu që donte gjithë politika e majtë dhe djathtë, zotin Sabri Godo. Që në fillimet e saj, Partia Republikane organizua si një parti me një frym tërsisht kombëtare. Dhe simboli i saj, Shqiponia me një kra, as më shumë as më pak, kërkonte na e thoshte të gjithë ne, republikanëve dhe shoqërisë shqiptare, që ne kemi një qëllim të madh. Dhe ky qëllim është që kombi shqiptar të jetë i bashkuar. E pra në këto vite kemi ecur shumë. Kemi ecur dhe kemi bërë hapa të rëndësishëm. Rruga jonë të dashur motra dhe vëllezër është Europa. Dhe ne do të jemi shqiptarë të bashkuar në Europën e bashkuar me të gjitha trojet shqiptare. Është shumë e rëndësishme që kjo të jetë busulla orientuese jonë. E tillë u krijua Partia Republikane, të tillë vizion i dha Partisë Republikane Sabri Godo, Hysen Çobani, Bangjush Gambeta, Teodor Kareco, Alfred Karamuça, Gjok Beci e shumë të tjerë, të cilët menduan dhe punuan çdo ditë për interesat kombëtare duke lënë më njanë interesat politike. Të dashur miq, natyrisht kesh punuar me Sabri Godon ka qenë një fat edhe një privileg. Kesh ndëjtur dhe të kesh dëgjuar intelektual shuar të Partisë Republikane si ata që unë përmënda më sipër, është po ashtu nder dhe privileg. Ne sot të respektojmë të gjithë republikanët, të gjithë ata të cilët kanë qenë me ne ndër vite, të gjithë ata që pa dyshim kanë dhënë edhe një gjykim ndryshe në momentet saktuara, sepse, si do të thoshte Sabri Godua, në radhë parë është e rëndësishme të dëgjojmë me vërejtje njëri tjetrin, të dëgjojmë me vërejtje dhe me vëmendje qytetarët, se kur s'kemi kohë të dëgjojmë me vëmendje njerëzit, pa dyshim nuk do të kemi kohë as të bëjmë punë të mira dhe as të qeverisim siç duhet. Unë gjej rastin të falenderoj pa dyshim këta themelues të Partisë Republikane që nuk janë më sot, në mënyrë të veçantë profesor Hysen Çobanin, profesor Bangjush Gambetën, Gjok Becin, profesor Alfred Karamuçon, miq të cilët i dhanë frymën dhe shpirtin Partisë Republikane. Ne që në fillimet tona dolëm si një parti antikomuniste dhe u profilizuam më tej si parti e lirisë, e jetës dhe e dëshirës shqiptarëve për të ndërtuar lumturinë e tyre në një shtet demokratik. E formzuam veten ton pikrisht me këtë bindje që liria dhe jeta janë shumë të rëndësishme dhe nuk na i ka dhuruar kush përveç se Zotit. Janë forca jonë për të ecur përpara. Është qëllimi ynë, është motivi ynë, është padyshim vlera më e madhe që kemi, liria, për të bërë atë çka ne jemi të Zot. Dhe padyshim që nuk mund t'ia tolerojmë kërkujt, nuk mund t'ia lëmë peng kërkujt, asnjë politike dhe asnjë qeverie. Të dashur miq, Partia Republikane në rrugën e saj politike ka pas gjithmonë një aleate dhe kjo është Partia Demokratike. Zoti Godo dhe Zoti Berisha krijuan pa dyshim marrëdhënien e parë qëndrueshme të politikës shqiptare. Atë po përpiqemi të vazhdojmë të bëjmë edhe sot. Kemi qenë së bashku në opozitë, në momente shumë të vështira, kemi qenë së bashku dhe në qeverisje. Asnjëherë nuk e kemi parë qeverinë si privilegj, por e kemi parë qeverinë si një moment për të shërbyer me ndershmëri shqiptarëve, për të bërë atë çka është më e mira. A kemi për të reflektuar gjithë se cili nga ne? Pa dyshim po. A kemi për të reflektuar politikisht? Pa dyshim që kemi për të reflektuar dhe politikisht. Por dua të kujtoj gjithë se cilin, që ato lëvizjet më dha djetorit, ndryshime demokratike në Shqipëri, erdhën falë forcës dhe vrulli që organizojë djata shqiptare. Koalicionin që në ndërtuam Parti Demokratike, Parti Republikane dhe parti tjera djata. Pra ne u përpoqëm për të bërë më të mirën për vendin tonë. Hapëm edhe rrugën tonë europiane të gjithë së bashku. Nxitëm reformat më të thella në një kohë kur ekonomia shqiptare ishte tërsisht e shkatëruar. Po ashtu e bëm Shqipërinë vendantar të NATO-s
Dhe unë jam krenar që ne mërë të Republikanët them që kemi qenë kontributor kryesor bashkë me Partinë Demokratike për të bërë Shqiprinë vëndantari NATO-s. Një nga rritjet më të mëdha mbas pavarësisë Shqipërisë. Ne duhet pa tjetër që këtë ta kthejmë në një kapital shumë të vlefshëm, në interesat tona, por dhe në interesat tona kombëtare. Duhet ta kapitalizojmë se është një vlerë jashtëzakonshme. Dhe po ashtu një orientim i mirë se si të punojmë gjithë bashku për të garantuar që Shqipëria të bëhet sa më shpejt vend i Bashkimit Evropian. Partia Republikane është një parti parlamentare dhe si parti parlamentare ka pasur zërin e vet në të gjithë historikun e këtyre viteve pluralizëm. Kujtoj deputetin e parë të Partisë Republikane me respekt, profesori Mehmet Çeliku dhe gjithë ata që kanë kontribuar, por pa dyshim dhe ata që kontribuan drejt për drejt në qeverisje. Disa prej cilëve do t'i falenderoj sot me prezencën e tyre. Ministrin ton të parë, zotin Fatos Bitinska, Vasilaj Spao, Kastriot Shtylla, Arjan Madhi, Anila Godo, Teodor Kareco, Alfred Karamuqa, Arben Babameto, e shumë tjerë të cilët u përkushtuan me seriozitet dhe ndershmëri për të punuar në ekzekutimin shqiptar për atë bërë atë që është më e mira. Ne tashmë jemi në një situatë që të gjithë e gjykojmë që një situatë udhkryq për Shqipërinë. Kemi një qeveri e cila përpiqet të kontrolloj çdo gjë, kontrolloj jetën tonë, kontrolloj lirinë tonë. Kemi një qeveri e cila për fatin e keq ka filluar një sulm të vazhdueshëm ka shqip biznesi. Ka filluar një sulm mbi çdo gjë, të kontrolloj çdo gjë. Të dashur miq, atë çka nuk mund të falim është liria jonë për të vepruar gjithë bashku. Ajo na jep fuqinë dhe forcën për të ndërtuar atë çka duam. Prandaj është shumë e rëndësishme që opozita shqiptare të ketë një reflektim të thellë. Një reflektim të thellë në raport me atë që ka bërë. Partia Republikane ka pasur në bazën e programit saj pronën private, jo thjesht për interes politik, por si një çështje së drejtës. E kemi pasur interes primar sepse është baza e zhvillimit ekonomik të tregut. Prandaj është e rëndësishme që të jemi bashkulltarë dhe të punojmë së bashku me ta për të realizuar deri në fund të drejtë jashtëzakonshme. Të përndjekurit politik janë padyshim shtylla kurrizore të djathtës. Por ndonjëherë kemi parë thjesht si një grupim elektoral ku nuk ka ku të shkojnë përveç se të votojnë djathtës. Të nderuar miq, është shumë e rëndësishme që të përsekutuarit politik të jenë pjesë e vendimarrjes dhe konkurimit, sepse janë vërtet ata të cilët folën atëherë kur kërkush nga ne nuk guxonte. Janë njerëz që vinë nga familjet më të mira të traditës dhe patriotizmit shqiptar që kanë themeluar shtetin shqiptar. Biznesi është padyshim forca kryesore lëvizëse e zhvillimit ekonomik të vendit. Dhe ne të gjithë së bashku duhet të themi me gojën plot, jashtë çdo fryme populiste, se nuk mund të ketë shoqëri të zhvilluar pa një biznes të zhvilluar. Punën e krijon biznesi, ekonominë e zhvillon biznesi. Qeveria shpesh na përdor për lëmosh dhe duhet zgjedhim ndërmjet një ekonomie të zhvilluar dhe një biznesi i cili zhvillohet mbi ligjet dhe ndershmërinë bazuar mbi sigurinë juridike dhe lëmoshës qeverisë. Prandaj, ne si Republikanë duhet jemi pa dyshim zëri përfaqësues i tyre, të flasim fort në mbështetje tyre, jo vetëm për taksat e ulta, po për çdo gjë që do bënde të mundur që ne të kishim investime serioze nga shqiptarët këtu, por dhe nga investitorët e huaj. Nderuar miq, është një moment i reflektimit dhe të opozitës shqiptare. Është moment i rëndësishëm për të reflektuar në reformën drejtësi, për të bërë atë çka është më e mira, jo për të menduar se kush do të zërë çfarë. Ne si opozitë kemi thënë dhe qëndrojmë në një bindje tonën. Kjo është një reformë e rëndësishme që ka nevojë për një konsensus politik. Dhe rruga më e mirë për gjetur konsensusin politik është padyshim respektimi i rekomandimeve të Komisionit Venecias. Dhe ne si opozitë do të bëjmë më të mirën tonë që kjo reformë të shërbejë një pushteti gjyqësor të pavarur. Është shumë e rëndësishme gjithashtu si opozitë vlerësojmë një nga momentet më të rëndësishme të ndërtimit të institucioneve, reformën dhe kodin elektoral, sepse ne duhet kemi një kuvend përfaqësues të shoqërisë shqiptare, ku të përfaqësohet vota e qytetarëve shqiptar, jo deputet të emëruar, por deputet të zgjedhur. Deputet që në radhë parë kur shkojnë në kuvendin e Shqipërisë nuk mendojnë kush është kryetari i tyre i partisë apo kush është partia e tyre, por kush është qytetari që i ka votuar ata. Prandaj është shumë e rëndësishme të bëjmë një reformë zgjedhore që konkurimin ta ketë si element bazë dhe pa dyshim profilizimin e parlamentit shqiptar si pas bindjeve politike të djatha dhe të majta. Unë kam një thirrje sot për kolegët e mi të Partisë Demokratike, për një arsye shumë personale, zoti Basha nuk është prezent sot me ne,
për shkak të një udhëtimi në momentet e fundit jashtë Shqipërisë, por kam një thirrje për ta. Jemi këtu koleg, as vetëm Partia Demokratike, as edhe me Partinë Republikane, nuk mund të përfaqësojmë gjithë djathtë. E djatha shumë më tepër se kaq. E djatha padyshim është Partia Demokratike, është Partia Republikane, janë parti tradicionale, të cilat duhet të jenë pjesë e gjykimit dhe vendimarrjes tonë politike, pavarësisht janë apo nuk janë në parlament. Është e domosdoshme që në rrugën tonë vendimarrjes ne të përfshijmë të përndjekurit politik, të përfshijmë biznesin, të përfshijmë rinin, pra të krijojmë një ansambël vlerash të njerëzve që besojnë që liria dhe jeta është një dhuratë e Zotit dhe me këto ne mund ndërtojmë me forcën tonë të ardhmen tonë europiane. Pra të nderuar miq, ka ardhur koha për të ndërtuar një konfederatë të së djathës, e cila padyshim do të ketë leadershipin e vet, por do të ketë zërin e gjithë secilit. Ku gjithë secili ka mundësi të thotë, gjithë secili ka mundësi të konkurrojë dhe në bazë të forcës së tij individuale, të mundësisë së tij ka edhe shanset për të ecur dhe për të përfaqësuar. Të gjithë ata njerëz që në 8 dhjetor dolën protest, sepse ata kanë nevojë të dinë se kush do të jenë përfaqësuesit e tyre. Ata kanë nevojë të dinë jo vetëm të keqen e kësaj qeverie, por kanë nevojë të dinë gjithashtu se çfarë i premtojmë dhe ku do të shkojmë ne. Dhe un kam një bindje që ne si politik më tepër se për pushtetin duhet mendojmë për shtetin, atë shtet së drejtës që na ka munguar. Dhe kam edhe një thirrje për rinin, nëse në vitet 90-91 ne bëm revolucionin demokratik të asaj kohe, rinia sot ka ndorë për të bërë një revolucion tjetër. Revolucionin për ndërtuar shtetin së drejtës, ku ata gjejnë veten e tyre në bazë të aftësive dhe të konkurimit. Të dashur miq, dua t'ju falenderoj edhe një herë për prezencën, duke ju uruar të gjithë juve papërjashtimisht që të keni mbarësi në jetën tuaja, në familjet tuaja, në aktivitetin tuaj politik. Edhe një herë ju falenderoj dhe jam shumë i respektuar që në këtë 25 vjetor ndodhem mes miq të veçantë. Në mënyrë të veçantë kam këtu në krah vajzën e Zotit Godo, vajzën e Zotit Hysen Çobani, e miq të tjerë, djalin e Karamuçës, familjen Gjokbecit, edhe miq të tjerë. Faleminderit edhe një herë për prezencën tuaj dhe ju uroj veç të mira. Faleminderit.